Federata e boksit të Maqedonisë në një manifestim solemn që u mbajt në ambientet e hotelit Bushi në Shkup, shpalli boksierët më të mirë për vitin 2015. Boksier më i mirë për vitin 2015 u shpall Idris Bislimi, në kategorinë e juniorve më i miri ishte Almir Nurishov, dhe në kategorinë e kadetve Shpend Gafuri i Shkëndija Boksit. Në fjalën e tij të rastit, zëvendës kryetari i Federatës së Boksit të Maqedonisë, Faton Salihu, theksoi se përkundër vështirësive objektive janë shënuar rezultate të kënaqshme. Federata e Boksit të Maqedonisë këtë vit ka qenë në një situatë mjaft të vështirë financiare, por ne kemi qenë të angazhuar së bashku me kryetarin e Federatës Boksit, duke falëndëruar edhe trenerët, boksierët, të gjithë të angazhuar, kemi marrë pjesë në disa turnira ndërkombëtar, ku boksierët tanë kanë pasur suksese dhe rezultate të mira. Dy boksierët më të mirë në Maqedoni, Idris Bislimi në kategorinë e seniorve dhe Shpend Gafuri në atë të kadetve, për televizionin ton deklaruan. Kemi kontribuar për të arritur këtë sukses, kemi marrë pjesë në luftat të brendshme dhe jashtë shtetit, dhe kemi arritur dhe të fitojmë në turne mjaft të forta, dhe që shpresoj që dhe në të ardhmen të arrijë suksese. Unë i falenderoj shumë Federatën e Boksit që u shpalla si e mora merita si në grup përshat kadet, më i mirë bokser për këtë vit, por edhe shpresoj që në këtë vit do të arrij më shumë sukses. Me mirënjohje u shpërblyen edhe boksierat më perspektiv të vendit, Jasin Lama, Lulzim Ismaili, Jasmin Miftari, Osman Demirovi, Goce Janevski, Gjorgji Trajkovski, Marko Stojanovski dhe Viliami. Trajner më të mirë u shpallën Naser Haruni dhe Mice Ristevski, ndërsa refer më të mirë Petre Nedelkovski dhe Frosina Maneva. Federata e Boksit të Maqedonisë ndau mirënjohje edhe për mediumet në mesin të cilve edhe televizionit Art.